Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Këshilli i Europës tërheq vëzhguesit për procesin e votimeve të 30 qershorit, shkak pasiguria për delegacionin. Për kryedemokratin Basha, vendimi i KI-s faktoi se zgjedhjet janë të palishme, rama ironi me interpretimin e opozitës. Me 13 vota pro dhe një kundër, Komisioni i Ligjeve miratoi raportin që do i dorëzohet Kuvendit për ngritjen e një komisioni hetimor për presidentin Meta, seanca parlamentare për shkarkimin e Metës më 4 korrik. Pas Serbisë, Kosova bëhet gati të taksojë edhe Shqipërinë. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala tha se Tirana dhe Shkupi nuk ofrojnë një klim të mirë për prodhuesit kosovar. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN, ku për raportim për zhvillimet më kryesore të ditës do të kemi kolegët Klementina Cenkullari dhe Julian Kasapi. Mëtej në këtë hapësirë informative ju ftoj të ndiqni. Atentati makina e blinduar shpëtoi Plaurent Dervishajn, ai shpëton vdekjes. Europa vion të përjetoj temperatura shumë të larta, i nxehti afrikan detyroi mbylljen e disa shkollave në Francë, ndërkohë temperatura ekstreme janë regjistruar edhe në Spanjë, Itali dhe Gjermani. Seria A në të nxehtin e merkatos së verës me oferta dhe lëvizje të bujshme, ylli Ajax, Matis Delikt gjen akordin me Juventus, ndërsa tekniku Inter Conte nuk heq dorë nga sulmuesi United Romelu Lukaku. Napoli në pritje të James Rodriguez. Juftoj shikues të nderuar të qëndroni në këtë hapësirë të ditarit për të njohur më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Këshilli i Europës ka vendosur të anulojë misionin e tij të vëzhguesve për procesin e 30 qershorit, shkak sipas misionit është pasiguria në vend lidhur me organizimin e tyre dhe rreziku të mundshëm për vëzhguesit në zona të ndryshme. Lulzim Basha e lexoi vendimin si një distancim të qartë për votimet njëpartijake që do të zhvillojë shumica. Këshilli i Europës, institucioni kryesor ndërkombëtar për monitorimin e zgjedhjeve vendore, vendosi të tërheqë misionin vëzhgues për zgjedhjet në Shqipëri, duke vlerësuar se në disa zona të vendit rrezikohet siguria. Tërheqja e monitoruesve të Këshillit me 47 vende anëtare është bërë 4 ditë para zhvillimit të procesit elektoral dhe i është komunikuar përmes një emaili institucioneve me të cilat ishin planifikuar takimet e monitoruesve. Drejtuesit e Kongresit të Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Këshillit të Europës kanë vendosur që të mos dërgojnë në Shqipëri një delegacion për vëzhgimin e zgjedhjeve, për shkak të pasigurive të vazhdueshme në lidhje me organizimin e zgjedhjeve vendore në Shqipëri më 30 qershor dhe rreziqeve të mundshme për sigurinë në zona të ndryshme. Partia Demokratike reagoi e para për këtë vendim të Këshillit, duke e lexuar si një distancim të qartë për votimet me një parti që mazhoranca kërkon të zhvillojë në datën 30 qershor. Ky është një vendim qartësisht politik, sepse tërheqje nga Këshilli i Europës nuk ka patur as për zgjedhjet zhvilluara në zona konfliktesh të armatosura apo konfliktesh civile nga Ukraina në Gjeorgji, është distancim i qartë nga votimet farsë, njëpartijake, antikushtetuese dhe antidemokratike që kërkon të bëj Edi Rama. Por 30 qershori do të vijojë të monitorohet nga vëzhguesit e OSBE ODIR. Drejtuesja e misionit Audrey Glover u takua me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për 60 minuta në Selin Blu. Në komunikimin me mediat, kryeopozitari nuk e përmendi takimin me Glover, por i ktheu një përgjigje zërave që flisnin për një tërheqje të opozitës, duke këmbgulur se nuk ka asnjë sprapsje dhe se zgjedhjet farsë nuk do të lejohen. Asnjë hap pas. Ne do t'i dalim për zot Shqipërisë, demokracisë dhe rendit kushtetues. Ju ftoj të jemi të bashk, ju ftoj të jemi të vendosur në këtë betejë vendimtare për të ndalur rrëshqitjen e vendit, të ardhmes tuaj dhe të fëmijëve tuaj në humnerën e diktaturës së krimit. Në këtë linjë, Partia Demokratike bëri të ditur përmes kanaleve jo zyrtare se nuk tërhiqet nga protestat.
në bashkëpunim aleancën qytetare në mbrojtje të demokracisë. Partia Demokratike dhe aleantët e opozitës së bashkuar kanë njoftuar protesta në të gjitha bashkitë kundër votimeve njëpartiake. Burimet tanë se protesta do të shtrihen në të gjithë vendin dhe do të zhvillohen në sheshe qendrore dhe pranë KZZ-ve. Vendimi i papritur i Këshillit të Europës për të tërhequr vëzhguesit vjen në pak ditë para votimit të 30 qershorit, por si ka qenë reagimi i maxhorancës, ne kemi në lidhje kolegen Klementina Cenkollari që raporton për qasjen e qeverisë ndaj vendimit të Këshillit të Europës. Klementina, tërheqja e vëzhguesve të huaj shërbeu si reflektim për socialistët apo ishte një tjetër episod për replika me opozitën? Po, Denisa, në fakt, fill pas reagimit të zotit Lulzim Basha që ishte i pari pas vendimit të bërë publik nga Këshilli i Europës, reagoi kryeministri i vendit Edi Rama, i cili replikoi në distancë përmes një Twitteri me liderin e opozitës Lulzim Basha, që sipas tij po servir një tjetër gënjeshtër për opinionin publik. Nuk zhgënjen asnjëherë, thotë zoti Rama në Twitterin e tij, edhe këtë herë ke gënyer, nuk zhgënjen në gënjeshtrat e tua, si mund të thuash shqiptarëve se Këshilli i Europës mori një vendim politik për të tërhequr nga zgjedhjet që janë të palishme, tani mezi po pres të thuash kur të dalë rena në shesh apo rena tjetër është gati, thotë kryeministri Edi Rama fill pas reagimit që ne ndoqëm pak më herët të zotit Lulzim Basha. Nga ana tjetër ka pasur një reagim gjithashtu edhe nga ministri i jashtëm në detyrë, nga zoti Gen Saka, i cili shfryzoi një konferencë me homologun e tij hungares për të reaguar për vendimin e Këshillit të Europës, që e konsideroi një vendimarrje logjistike të kësaj organizate. Ai tha se Shqipëria ka mbështetjen e faktorëve edhe më relevantë se sa Këshilli i Europës dhe theksoi që reagimet që kanë pasur disa prej institucioneve shqiptare pa përmendur emra të përveçëm nuk do të çonin në kushte të tjera shtesë për Shqipërinë në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Kronika e përgatitur nga kolegja Elona Gjylmi sjell deklaratat kryesore të zotit Sakaj. Tërheqja e vëzhguesve të Këshillit të Europës nuk përbën shqetësim për ministrin e jashtëm në detyrë Gen Sakaj, për aq kohë sa Shqipëria ka mbështetje të aktorëve të tjerë ndërkombëtar më me rëndësi. Mua nuk më takon të komentoj mbi motivet logjistike të organizatave të caktuara pse nuk vinë në Shqipëri, por se mua më takon të komentoj politikisht se mbajtja e zgjedhjeve me 30 qershor, përveç se është tërësisht legjitime e bazuar në norma kushtetuese në Shqipëri, ka marrur edhe mbështetjen e të gjithë aktorëve relevant ndërkombëtar. Sakaj refuzoi të komentonte deklaratat e presidentit kohët e fundit, por kritikoi sjelljet aventuriere të disa institucioneve që mund cënojnë sipas tij suksesin e padiskutueshëm drejt integrimit. Dhe nuk kemi nevojë që nëpërmes sjelljeve avanturiere të bartim një rrezik të tillë që rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian të vështirësohet tutje. Por pavarësisht këmbguljes se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, qeveria shqiptare duket se i trembet jo pak kësaj date. Sfida qendrore e Shqipërisë është që me datën 30 qershor të arrijë një proces elektoral të qetë dhe kuptohet demokratik. Shqipëria në asnjë rrethon nuk duhet lejoj që çështjet e saj të brendshme të shndrohen në kushte shtesë për hapjen e negociatave për antarësim në tetor apo të manifestohen sikur barriera për këtë vendim. Ishte në këtë raportim live kolegja Klementina Cenkollari. Por si është arritur tek ky vendim dhe cilat pritet të jenë pasojat e vendimit të Këshillit të Europës, do të ndajnë në studio një bisedë me zotin Erion Tase, drejtori i Shkollës për Studimet Politike. Mirë se erdhët, zoti Tase. I mbështetur duhet theksuar nga Këshilli i Europës, ndaj edhe kjo është arsyeja pra nistuaj në studio zoti Tase si një njohës i mirë i këtij institucioni me cilin ju bashkëpunoni në mënyrë të përditshme. Si lexoni këtë vendim të Këshillit? A është vërtet një distancim nga zgjedhjet e 30 qershorit, siç thot zoti Basha? Unë ju falenderoj për ftesën, do doja thjesht të shpjegoja që prezenca ime këtu sot nuk është në emër të Këshillit të Europës, unë do të flas në emrin tim personal ose të organizatës që drejtoj. Duhet të theksojmë ose të sqarojmë më mirë për publikun shqiptar që Kongresi i Autoriteteve Lokale është një strukturë pranë Këshillit të Europës dhe nuk mund të jetë vetëm ky kongres ose ky autoritet që të përfaqësojë gjithë Këshillin e Europës, që është një organizatë që përfaqësohet nga 47 vendet anëtare, një për cilin jemi dhe neve.
Nëse mund të them shkurtimisht, ftesa për të vëzhguar zgjedhjet lokale të 30 qershorit, Kongresi i Autoriteteve i është dërguar nga Shqipëria, sepse kështu është procedura. Është vendi ynë që i kërkon atyre si institucion që mbulon demokracinë lokale në vendet anëtare për të sjellë mision vëzhgimi. Misioni duhet të vinte 2 ditë përpara zgjedhjeve, të takojë me përfaqësues partive të ndryshme, të vëzhgonte zgjedhjet ditën e 30 qershorit dhe të nesërm të dilte me një raport. Kështu ka funksionuar deri më sot në zgjedhjet e shkuara. Në gjitha zgjedhjet vendore ftohen misione ndërkombëtare, që është Kongresi i Autoriteteve Lokale të Këshillit të Evropës. Në zgjedhjet parlamentare ftohet të vi Asamblea Parlamentare, që janë deputetët e vendeve anëtare. E njëjta skemë funksionon për gjitha vendet anëtare që kërkojnë të vëzhgohen nga vëzhgues ndërkombëtar. Megjithatë, është hera e parë njihni raste edhe në shtete të tjera që Këshilli ka tërhequr apo nuk ka vëzhguar fare, është tërhequr ose nuk ka vëzhguar fare procesin zgjedhore? Nuk mund ta them nëse ka ndodhur, duhet thjesht mund të them që edhe vizita e parashikuar e autoriteteve lokale, që janë përfaqësues të vendeve ndryshme, vendi jon përfaqësohet nga drejtues të bashkive, nga kryetar bashkish, nga drejtues të organizatave që kanë lidhje me pushtetin vendor në këtë strukturë ndërkombëtare, bëhen ftesa dhe aplikojnë për të shkuar si vëzhgues në vende që ka dhe nevojë për më shumë vëzhgim. Nuk mund ta them, nuk jam i sigurt nëse ka pasur anullime të tjera, ditem vetëm që ishte krejt e papritur, nuk ka pasur, do të thoya që nuk e di, nuk mund ta them arsyen pse është bërë kjo tërheqje. Mund të them vetëm që aktualisht deklaratat që po bëhen nga aktorët politik kanë pak a shumë brenda edhe keq informim. Këshilli i Evropës aktualisht po ndihmon Shqipërinë për zgjedhjet vendore. Mund të them vetëm atë pjesë që unë e mbuloj me akademinë, jemi duke punuar për të ndihmuar KQZ-n që të ndërtoj aplikacionin për telefonat mobile, ashtu si në vitin 2017. Dhe ky program po vazhdon pa ndërprerje. Në këto ditë të fundit para zgjedhjeve do të bëhet edhe publikimi i këtij aplikacioni, ku çdo qytetar mund të verifikojë qendrën e tij të votimit, mund të verifikojë, të denoncojë abuzimet që mund të ndodhin ditën e votimit, kështu që nuk mund të thuhet që Këshilli ka vendim të marrë në situatën politike, po është një strukturë ose një grup monitorues që ka vendosur pa pritur dhe nuk e di, nuk jam i sigurt të them që ka qenë vendim politik apo informacioni i tyre që këto zgjedhje janë të rrezikshme. Ku i gjetën faktet? Nëse është vendim politik dhe nëse nuk është vendim politik, ku i gjetën faktet? Për të folur për pasigurinë në Tiranë, ju përmendët pak më herët që pjesë e delegacionit shqiptar janë dhe kryebashkiak. Mund të ketë patur indicje të paktën nga kryebashkiakët e djathtë, të cilët nuk njohin zgjedhjet e kësaj të diele për të çuar deri në këtë vendim të Këshillit të Evropës? Kjo do mësohet më vonë, do ta mësoj më vonë. Ditën e sotme unë ju thash që ka ardhur e papritur njoftimi dhe siç është shpërndar lajmi, ashtu kanë mësuar edhe ata persona që i prisnin këto vëzhgues. Do merret vesh, do mësohet ndoshta në një etapë të mëtejshme nëse ka pasur ndonjë email, letër apo ka patur sinjale deri më sot? Unë di që patjetër që ka informacione se si është situata, ka para se të vijë një mision, patjetër që ka raporte të dërguara për situatën politike dhe jemi të gjithë, besoj edhe ata vetë që drejtojnë vendin edhe ata që janë kundër zgjedhjeve e pranojnë që situata normale. Dhe nuk mund çdo i huaj që do të dëgjoj për Shqipërinë, do kuptoj që është një situatë normale dhe ne vetë jemi koshient që nuk janë zgjedhje normale këto. Por të huaj janë edhe vëzhguesit e OSBE-ODIR. Ata po i monitorojnë, po vjojnë takimet e tyre, kanë qenë edhe në zonat dhe një pyetje tjetër, si përcaktohen zonat që këta vëzhgues monitorojnë më pas, në ditën e zgjedhjeve për dalë më pas dhe me një raport? Edhe misioni OSBE-ODIR-it funksionon mbi bazën e një ftese me një mandat që dërgohet nga Ministria e Jashtme. OSBE-ODIR është një organizat më e specializuar për vëzhgimin e zgjedhjeve, funksionon me misione që fillojnë që para disa muajve, domethënë në një fazë parapërgatitore, nxjerr misione, disa raporte të misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve, para zgjedhjeve, gjatë zgjedhjeve dhe më pas. Dhe nuk di ta them nëse vetë se si është perceptimi OSBE-ODIR-it, po sigurisht dhe ata besoj kanë masa shtesë sigurie. Megjithatë nuk janë tërhequr.
Për momentin nuk janë të rriqur dhe besoj duke qenë se stafet e tyre ndodhen këtu, mund të kenë informacion dhe më të vërtet se çfarë ndodh në Shqipëri, se sa është rreziku, mund të kenë shtuar dhe ata masat e sigurisë kur të lëvizin, patjetër nuk do jetë njësoj si zgjedhjet e tjera, sepse edhe ata besoj shikojnë se domethënë ose siç janë informacionet që mund të ketë edhe qëndresh për mos të lejuar zgjedhjet në sezon. Ju i keni parë reagimet më njëherë pas emailit apo vendimit të Këshillit Ministrave. Ministri i Jashtëm në detyrë zoti Caka i tha se ka autoritete edhe më të larta se Këshilli i Evropës që vlerësojnë zgjedhjet. Unë prandaj thash që ka keq informim ose keq përdorim të këtij lajmi. Këshilli i Evropës nga aq sa besoj edhe politikanët tanë, drejtuesit tanë janë të informuar se dhe vizitojnë her pas here. Është një organizat me 47 vende anëtare, ka administratën ose strukturën e vet drejtuese që është në Strasburg, ka kongresin e autoriteteve që ka të zgjedhurit e vet vendor që fokusohet te demokracia vendore, edhe pak a shumë të zgjedhje lokale kanë në mes të demokracisë vendore. Ka struktura tjera siç është Komisioni i Venecias, ka struktura siç është Gjykata e Drejtave të Njerëzit në Strasburg, ka struktura tjera që ndodhen dhe po ndihmojnë Shqipërinë për reformën zgjedhore, për të monitoruar më mirë financimet në fushat elektorale. Manival për shembull që është shumë i rëndësishëm, të gjitha këto struktura janë pjesë përbërëse atij që quhet Këshilli i Evropës, edhe deklaratat pro ose kundër këtij vendimi duhet të jenë, besoj, për publikun, prandaj edhe unë ju falenderoj për ftesën. Duhet të shikohet si diçka ose një vendim që tregon edhe një herë që duhet të gjitha informacionet ose të gjitha çfarë neve transmetojmë jashtë vendit mund të keq interpretohen edhe mund të mendohet sikur çfarë po ndodh në Shqipëri, po. Si mendoni zoti Ta se çfarë impakti do të ketë ky vendim i Këshillit të Evropës më pas dhe gjithë situata politike në vend në rrugën e integrimit të Shqipërisë? Kujtojmë që në tetor pritet një vendim i rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Maqedoninë, por ne jemi në një krizë të mirëfillt politike. Këshilli i Evropës dhe njëri u thash, po vazhdon ndihmën për asistencën për zgjedhjet 30 qershorit, prandaj mos ta përgjithësojmë. Nëse do të flasim për situatën më tej për integrimin evropian, për hapat e mëtejshëm të vendit tonë, ka qenë edhe besoj shumë e rëndësishme se si do bëhet ky proces, se si do finalizohen zgjedhjet, edhe si do arrihet në një dialog ose zgjidhje të krizës politike, sepse një nga kushtet kryesore të çdo vendi kandidat është patjetër edhe stabiliteti politik, funksionimi i ligjit. Unë shpresoj shumë, ashtu si besoj çdo qytetar shqiptar, që të kemi sa më shpejt një zgjidhje të krizës, të kemi ulje të palëve në dialog, sepse askush nuk është i fituar, sa kohë që do të vazhdoj tensioni, edhe kur çdo vend skeptik i cili deri më sot ka qenë skeptik për probleme të tjera, do ketë më shumë arsye për të qëndruar kundër hapjes negociatave me vendin tonë. Zoti Ta, faleminderit që ishit në studion e Ditarit. Faleminderit. Vetëm 4 ditë nga zgjedhjet e 30 qershorit, presidenti i Republikës Ilir Meta u drejtoi një mesazh të gjithë aktorëve politik shqiptar, por edhe faktorit ndërkombëtar. Në njoftimin që shpërndau presidenca pas takimit me ministrin e punëve të jashtme dhe tregtisë të Hungarisë, Meta citohet të ketë thënë: "Çdo veprim drejt rrugës së palishmërisë dhe të konfliktit e nxjerr Shqipërinë nga perspektiva e saj europiane, e njëkohësisht të gjithë aktorët e brendshëm ose të jashtëm që i kontribuojnë këtij skenari do të mbajnë përgjegjësi përpara popullit shqiptar." Me 13 vota pro dhe një kundër, Komisioni i Ligjeve miratoi raportin që do i dorëzohet Kuvendit për ngritjen e një komisioni hetimor për presidentin Meta. Argumenti i maxhorancës mbetet pretendimi se presidenti shkeli kushtetutën. Socialistët kanë hedhur një hap tjetër në drejtim të largimit të kreut të shtetit Ilir Meta nga zyra. Komisioni i Ligjeve miratoi raportin për komisionin hetimor që do t'i përcillet parlamentit. Vetëm vota Adriatik Alimadhi të ballit kombëtar ishte kundër. Kush është dakord me raportin? Pro, kundër, një kundër, asnjë abstenim, me 13 vota pro. Relatori Adnur Shameti listoi disa prej shkeljeve që ka kryer presidenti. Në anullimin e datës së zgjedhjeve, presidenti ka kryer një shkelje të rëndë kushtetuese.
është në kundërshtim të hapur me parimet kushtetuese të një republike parlamentare, të funksioneve të presidentit të parashikuara nga kushtetuta dhe të funksionimit e ushtrimit normal të sovranitetit të popullit. Raporti për ngritjen e Komisionit Hetimor për Ilir Metën pritet të votohet në parlament në seancën e së martës më 9 korrik. Partia Demokratike reagoi lidhur me nisjen e procedimit penal ndaj dy kryebashkiakëve të djathtë të Lezhës dhe Mallakastrës, duke e cilësuar si shantazh ndaj opozitës. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se krerët e bashkive të djathta vetëm kanë zbatuar dekretin e presidentit Meta dhe asnjë presion ndaj tyre nuk do ta zbraps opozitën. Dhe as nuk harrojmë. Kryetarët e bashkive që drejtohen nga opozita janë në ushtrim të përgjegjësive të tyre kushtetuese dhe ligjore. Ato do të vazhdojnë t'i binden vetëm ligjit. Asnjë presion nuk i trëmb, asnjë procedim nuk i ndal. Në 30 qershor ligjërisht nuk ka zgjedhje. Në 30 qershor qytetarët janë në të drejtën e tyre për të mos pranuar diktaturën autokratiko-kriminale të regjimit Edi Ramës. Ish presidenti Alfred Mojsiu së bashku me një grup intelektualesh nga shoqëria civile, media dhe biznesi dolën me një deklaratë publike ku shprehen të shqetësuar për pasojat e krizës politike. Ky grupim bën thirrje për një pakt kombëtar dhe reforma të thella kushtetuese. Presidenti Mojsiu bëri bashkë një grup intelektualesh përfaqësues të botës së medias, shoqërisë civile dhe biznesit, të cilët dolën me një deklaratë publike të shqetësuar për pasojat e krizës politike në vend. Ne vlerësojmë se janë të patolerueshme nxitja e urrëties mes shqiptarëve për interesat partjake ose personale të disa drejtuesve politik. Veprimet e dhunshme ndaj institucioneve shtetërore apo publike. Përdorimi i shprehjeve luftënxitëse dhe përçarëse. Retorika denigruese ndaj rivalëve politik të radhës. Ky grupim bëri apel për një zgjidhje afatgjat përmes dialogut me qëllim evitimin e rikthimit të krizave ciklike, duke i drejtuar disa kërkesa klasës politike. Mbrojtja e integritetit të institucionit të zgjedhjeve, duke vlerësuar se vetëm nëpërmjet votës së lirë, të fshehtë, të ndershme e të pacënuar, mund të arrihen ndryshime pozitive, stabilitet, legitimitet dhe demokraci funksionale afatgjat. Reformimi duhet të shkojë përtej zgjedhjeve ndaj dhe propozimet për një pakt kombëtar prekin vetë kushtetutën. Pranimin e faktit se ndryshimet kushtetuese të bëra në vitin 2008 prishin ekuilibrat kushtetues dhe sollën pasoja negative në sistemin ton përfaqësues. Për pasojë, pranimin, anullimit ose korrektimin e tyre të plot. 3. Ndryshimin e procesit zgjedhor për të bërë atë më legjitim, si dhe zgjedhjen e presidentit drejt për së drejti nga qytetarët. Deklarata nuk përmendte rolin dhe veprimet e presidentit Meta, ndërsa Mojsiu nuk pranoi të merrte pyetje. Deklaruesit i propozojnë kuvendit që këto reforma kushtetuese t'ia besojë shoqërisë civile, duke ngritur një komision të posaçëm me intelektual, njerëz të medias, juristë dhe sipërmarrës. A2 CNN ka siguruar video në atentatit të disa ditëve më parë ku mbeti i plagosur kunati Lul Berishës, Plaren Dervishaj dhe 2 persona të tjerë. Pamjet tregojnë se si makina pjesërisht e blinduar qellohet me breshëri automatiku, ndërsa shoferi dhe pasagerët shpëtojnë vetëm me plagë të lehta. Ky është momenti kur ishantarët e bandës së Durrësit Plaren Dervishaj dhe Julian Meçe qellohen me breshëri Kallashnikovi në afërsi të mbikalimit të Shkozetit. Në videon e siguruar nga 2 CNN duket automjeti i kunatit të Lul Berishës dhe Meçajt, i cili sipas policisë ndiqej nga një tjetër makinë para se të humbte kontrollin dhe të përplasej me një pemë, aty ku dhe 2 persona të tjerë kishin bërë prit. Automjeti tip Land Rover sipas hetuesve ka qenë pjesërisht i blinduar, ndërsa breshëria e plumbave la të plagosur dhe një person të tretë, i cili ndodhej në sediljen e pasme. Bashkimagjia duket teksa del nga makina dhe ndjek atentatorët që largohen me një makinë BMW. Në dora i mban një pistolet, ndërsa policia arrestoi për këtë shkak. Sektori i policisë kriminale në Durrës dyshon se shkaki i atentatit është lufta mes bandave rivale,
por dhe kontrolli i trafikut të drogës. Pamje të rënda ato që sapo pam, në lidhje kam kolegun Julian Kasapi për më shumë detaje. Julian, kush janë personazhet e atentatit që sapo pan? A janë emra të njohur të botës së krimit në Durrës? Para se të shkojmë tek personazhet, Denisa, për sa i përket atentatit të datës 20 qershor në afërsi të mbikalimit të Shkozetit, policia dyshon se ai ka qenë i mirë organizuar. Të paktën kanë marrë pjesë 2 automjete të atentatorëve, njëri i cili e ka qelluar nga pas me breshëri automatiku, por dhe një automjet tjetër, një automjet i dytë me 2 persona të armatosur rënd me Kalashnikov, të cilët kanë qelluar në pjesën e përparme të makinës tip Forestrat, pjesërisht e blinduar. Pikërisht makina e blinduar ka bërë që Plaren Dervisha, i Bashkim Axhia dhe Julian Meçe, të 3 këta emrat njohur për drejtsinë shqiptare, të marrin vetëm plagë dhe t'i shpëtojnë këtij atentati të mirë organizuar. Përsa i përket 47 vjeçari Dervisha, ai është një emër i njohur, ish antar i bandës së Durrësit dhe prej shumë kohësh ndiqej të paktën nga Interpoli si një nga personat më të kërkuar pra nga Interpoli, por që në vitin 2017 gjykata e lartë i dha pafajësinë. Edhe Julian Meçe njihet si një ish antar i bandës së Durrësit, edhe ky i akuzuar për vrasje, ndërsa përsa i përket personit të tretë i cili ndodhej në sediljen e pasme, Bashkim Axhia është një person i cili është ekstraduar nga Italia pasi është dënuar nga gjykatat shqiptare me 20 vite heqje lirie për akuzat të rrëmbimit personit, vrasjes, por dhe trafikut të drogës. Paktën kjo është kronologjia e ngjarjes, ndërkohë që vetë të plagosurit kanë thënë spital se nuk kanë njohur atentatorët dhe se ata lëviznin me një automjet me targa të huaja. Të paktën sipas policisë dhe pistat e para në të cilat dyshohet se është bërë ky atentat është lufta mes bandave rivale, por dhe trafiku dhe kontrolli i trafikut të drogës. Faleminderit Julian Kasapi për këtë raportim, por edhe për videon ekskluzive siguruar nga A2 CNN. Policia sekuestroi 40 kg kokainë dhe një arsenal armësh gjatë një operacioni të zhvilluar në bashkëpunim edhe me Europol gjatë kontrolleve në 7 vendet e Europës përfshirë dhe Shqipërinë. U arrestuan 42 persona, me styre dhe Astrid Beqiri, 51 vjeç, nga Shkodra, i dyshuar si pjesë e zinxhirit drejtues të trafikut të drograve të forta në vendet e Bashkimit Evropian. Gjatë kontrolleve u sekuestruan gjithashtu 200.000 euro, 10 milion lek, 7 automjete, një biznes me vlerë investimi mbi 1 milion euro, që dyshohet të jenë siguruar si pasojë e tregtimit të narkotikëve. Sipas policisë, grupi kriminal ka trafikuar mbi 1650 kg kokainë dhe heroin brenda vendeve të BE-s. Në një harë kohor prej 15 minutash, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shpalli vendimet për shkarkimin nga detyra të prokurorit për krimet e rënda Eugen Beci dhe gjyqtarit të gjykatës për krimet e rënda Luan Hasneziri. Prokurori Beci, kandidat për prokurorinë e posaçme antikorrupsion, u ndëshkua me përjashtim nga sistemi për shkak të problemeve me pasurinë. Justifikimi i pasurisë dhe mosdeklarimi i refuzimit të një vize nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në formularin e figurës u konstatuan si problematika në KPK për gjyqtarin Hasneziri. Në një vendim të tretë të mërkurën, KPK konfirmoi në detyrë Regleta Panajotin, gjyqtare pranë gjykatës së Tiranës. Kosova paralajmëron vendosjen e një takse ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala kërkoi reciprocitet, ndërsa akuzoi 2 vendet fshinje për klim negative ndaj prodhuesve dhe biznesmenëve kosovar. Marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë nuk po shkojnë ashtu siç duhet, të paktën në fushën e ekonomisë. Në një event në Prishtinë lidhur me taksën 100% ndaj Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës, Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala paralajmëroi tarifa edhe për shtete të tjera të rajonit. Ai përmend Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut si 2 shtete që kanë një klim jo të mirë ndaj prodhuesve kosovar për shkak të disa taksave të vëna ndaj tyre. Për të sheshuar problemet, Ministri Shala kërkoi reciprocitet. Kam dëshirë edhe punoj çdo ditë që të bërit biznes ekonomitë e 2 vendeve tona ta kenë të njëjtë, ose gjatë të bërit biznes në Kosovë dhe në Shqipëri, ose përmes nga Shqipëria në Kosovë, Kosova në Shqipëri, ta kenë të lehtë ose ta kenë formën e njëjtë, sikurse të jetë nga Gjirokastra në Vlorë apo sikurse nga Podujeva në Prishtinë, do thotë të eliminojmë të gjitha barierat të cilat ekzistojnë ndërmjet 2 vendeve tona.
Sa i përket Maqedonisë së Veriut, ministri tha se shqetësimi kryesor i prodhuesve kosovar është ndalimi i eksportimit të prodhimit të lëndës së parë të peshkut. Zyrtari i qeverisë drejtuar nga Ramush Haradinaj nuk sugjeroi ndonjë datë të saktë kur mund të ndërmerren masa ndëshkuese ndaj Shkupit dhe Tiranës. Megjithatë, u shpreh hapur për bashkëpunim të plotë me vendet e rajonit. Do të ndalemi tek një zhvillim i fundit, një reagim i Këshillit të Europës për vendimin e publikuar gjatë paraditës së sotme për të mos dërguar në Shqipëri delegacion për monitorimin e zgjedhjeve të 30 qershorit për shkak të pasigurisë delegacionit në vendin tonë, lexoj të plot deklaratën e tyre. Në dritën e zhvillimeve të fundit dhe pasigurisë në Shqipëri në lidhje me pjesëmarrjen e plotë të spektrit politik të kandidatëve dhe partive në zgjedhjet lokale më 30 qershor 2019, Kongresi i Autoriteteve Lokale dhe Rajonale ka vendosur të mos vendos misionin e saj të vëzhguesve zgjedhor. Duke patur parasysh faktin se në 31 nga 61 ka vetëm një kandidat nga majoranca, është e vështirë të pritet një konkurrencë e rëndësishme politike dhe kjo nënkupton rrezikun logjistik për Këshillin se nuk është në gjendje të vendosë një mision të plot për gjatë gjithë vendit i cili është në një procedurë standarde gjatë misioneve të zgjedhjeve. Misionet e Këshillit bazohen në vëzhgimin e zgjedhjeve lokale dhe rajonale me pjesëmarrje të gjerë të forcave të ndryshme politike të një vendi dhe kështu nuk ka vërejtur asnjë zgjedhje pa pjesëmarrje kuptim plot të opozitës. Vendimi i Këshillit është marrë në konsiderat të gjithë informacioneve të disponueshme si dhe në lidhje me situatën politike dhe logjistike. Këshilli nuk bën asnjë deklarat lidhur me lishmërinë e këtyre zgjedhjeve dhe kjo nuk ka të bëjë fare me pyetjen nëse dhe kur do të mbahen zgjedhjet lokale. Ky është vendim autonom i Shqipërisë, ka qenë në ky shpjegim i dhënë nga Këshilli i Europës për vendimin e publikuar më herët gjatë ditës dhe të siguruar nga A2 CNN. Rikthehemi edhe njerë zhvillimeve sërisht me ekonomi. Bizneset shqiptare janë gjithmonë më të lidhur me partnerët e huaj tregtar. Në të dhënat e Instat tregohet se janë rreth 14.000 sipërmarrje që kanë bler apo shitur mallra jashtë vendit vitin e kaluar. Rritet numri ndërmarrjeve që kryejnë tregtime jashtë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, gjatë vitit 2018 u regjistruan mbi 3.000 ndërmarrje eksportuese, 2.6% më shumë krahasuar me një vit më parë. Po ku janë të përqendruara këto biznese? Sipërmarrjet eksportuese dominohen nga sektori i industrisë, që kryen 83% të vlerës totale të eksporteve. Produktet kryesore që dërgohen jashtë vendit janë veshjet dhe metalet. Nga ana tjetër, bizneset që blejnë mallra nga jashtë janë rritur me 5.6% për të arritur në mbi 11.300 të tilla. Këto biznese janë të përqendruara në fushën e tregtisë, teksa produktet kryesore që hyjnë në vend janë ushqimet dhe karburantet. Kompanitë eksportuese shqiptare duket se hasin vështirësi për të deportuar dhe krijuar lidhje në shumë tregje. Në pjesën më të madhe ato kryejnë tregti drejt vetëm 1 apo 2 shteteve. Një situatë krejt e ndryshme është ajo për bizneset importuese, që në pjesën ndërmuese blejnë nga 10 apo më shumë vende partnere. 2.5 tonë metamfetamin u konfiskua të mërkurën nga policia holandeze në Rotterdam dhe që konsiderohet si sasia më e madhe e drogës e zbuluar në Europë. Vlera e metamfetaminës arrin në qindra miliona euro. Droga u gjet pas murit e një godine e cila po inspektohej nga policia si pjesë e një hetimi. Në një njoftim thuhet se në katin e dytë u zbulua një dhomë e fshehur, ku ishte vendosur metamfetamina e ndarë në 10 pako brenda çantave plastike. Më pas, policia zbuloi gjithashtu një magazin në qytetin e Utrechtit me 17.500 litra kimikate të përdorura për prodhimin e drograve sintetike. Europa avion të përjetohet temperatura shumë të larta, e nxehti afrikan detyroi mbylljen e disa shkollave në Francë, ndërkohë temperatura ekstreme janë regjistruar edhe në Spanjë, Itali dhe Gjermani. I nxehti afrikan ka pushtuar Evropën. Franca urdhëroi mbylljen e shumë shkollave për shkak të valës së të nxehtit, me temperatura që shkojnë mbi 40 gradë Celsius në disa rajone. Rreth 50 institucione arsimore në jug të Parisit mbyllën dyert pasi në godinat mungonte ajri i kondicionuar. Situatë e rëndë paraqitet edhe në Spanjë, ku termometri pritet të shkojë deri në 45 gradë Celsius.
Një nga parashikimet e shkencëtarëve është se ne do të hasim shumë fenomene atmosferike ekstreme, përfshirë valë të nxehtit, të cilat duket se vinë më herët dhe zgjasin më tepër se zakonisht. Këto situata janë shumë të ashpra dhe mund të shkaktojnë vdekje të shumta. Temperaturat në Gjermani dhe Itali janë akoma poshtë 40 gradëve, por i nxehti po konsiderohet i papërballueshëm. Në këto dy shtete, qytetarët dhe turistët po freskohen në shatërvane, pishina dhe kryesisht me akullore, biznes i cili po lulëzon në këtë periudhë të vitit në të gjithë Evropën. Ajri jashtëzakonisht i nxehtë ka ardhur nga Saharaja, sipas ekspertëve të fushës. Edhe Zvicra, një shtet kryesisht malor, është prekur nga temperaturat e larta. Kjo situatë, sipas ekspertëve, ka ardhur për shkak të ndryshimeve klimatike, pasi temperaturat globale janë rritur me disa gradë Celsius që për industrializimit. Autoritetet franceze njoftuan se nuk kanë asnjë arsye të besojnë se prapa zjarrit që shkrumboi katedralen e Notre-Damit qëndron një veprim kriminal. Shkaqet të mbesin ende të panjohura, por tani jetuesit po shqyrtojnë mundësinë e neglizhencës. Një cigare jo e fikur mirë ose një defekt elektrik janë edhe dy opsione të tjera që aktualisht po merren në konsiderat. Zjarri shkrumboi një pjesë të konsiderueshme të katedrales Sikon të Parisit më 15 prill, duke i shembur plotësisht çatin. Kjo ngjarje shokoi të gjithë botën me biznesmen të fuqishëm që dhanë kontributin e tyre financiar për ndërtimin e katedrales 850 vjeçare. Imazhet ronditëse të një babai dhe vajzës së tij të mbytur në lumin në Rio Grande dëshmojnë dramën e migrantëve në kufirin jugor të Shteteve të Bashkuara. Demokratët akuzojnë Trump se po shkaktojnë vuajtje dhe vdekje. Babë bi të përqafuar me fytyrë nga lumi, fotoja e dy emigrantëve të mbytur trondit botën dhe dëshmon dramën që po zhvillohet në kufirin jugor të Shteteve të Bashkuara. Imazhet tregojnë emigrantin 26 vjeçar nga El Salvador, Alberto Ramirez, dhe vajzën e tij 23 muajshe, me krahun e hedhur rreth qafës së tatit. Ata ishin përpjekur të kalonin kufirin drejt Teksasit përmes Rio Grandes. Shtypi meksikan e krahasoi foton me atë të 3 vjeçarit sirian Alan Kurdi, i cili u mbyt pranë ishullit grek të Kos, e megjithatë nuk dihet nëse do të ketë të njëjtin impakt në debatin e ashpër për emigracionin në Shtetet e Bashkuara. Kandidati demokrat për shtëpinë e bardhë Beto O'Rourke postoi foto në rrjetin social Twitter, duke sulmuar presidentin amerikan Donald Trump. Ai është fajtor për këtë, shkruan O'Rourke. Administrata e tij detyron personat në kërkim të azilit të shmangin vendkalimet normale kufitare, duke shkaktuar vuajtje dhe vdekje. E gjithë kjo në dëm të humanizmit ton dhe jo në përfitim të sigurisë. Sipas një raporti të gjykatës meksikane, i riu fatkeq kishte vendosur të kalonte kufirin përmes lumit të Rio Grande, duke mbajtur vajzën mbi shpatulla, por të dy u tërhoqën nga rrymat e forta duke u mbytur para syve të nënës, e cila mbijetoi dhe mbërriti në breg. Ndërkaq autoritetet amerikane zbuluan 4 trupa të tjerë pranë Rio Grandes në kufi me Meksikën. Bëhej fjalë për një grua, 2 fëmijë dhe një porsalindur. Flasim për sport, përfundojnë dilemat rreth së ardhmes Mërgim Marrajt, kapiteni kombëtares shqiptare, ka gjetur skuadrën e re. 33 vjeçari është zyrtarisht lojtari më i ri i Greuther Fluthit në Bundesligën 2 gjermane. Transferimi u zyrtarizua nga klubi dhe futbollisti, i cili nëpërmjet një video përshëndeti fansat për rikthimin në skuadrën ku u bë i famshëm. Mavraj u aktivizua me klubin bavarez nga viti 2011 deri në 2014, kur vendosi të transferohej te Kölni për të luajtur në elitën e futbollit gjerman. Greuther Fluthi pritet të rikthejë Mavrajt stabilitetin e munguar në sezonin e fundit me mbrojtësin që fillimisht luajti me Arisin e Selanikut për të transferuar më pas te Ingolstadi. Në vijim kolege Tanja Porja na njeh me motin për ditën e nesërme. Përshëndetje të nderuar shikues, ta dy CNN le të njihemi kushtet e motit për ditën e njëjtë, e cila do të vijojë kryesisht me mot të kthjellët, ndërkohë vranësirat do të shfaqen të pakta në territor dhe kryesisht do të shfaqen vranësirat në zonat malore, në veri dhe zonat verilindore, por pa mundur të sjellin shira në territor. Për sa i përket temperaturave, ato do të vijojnë me rritje të lehtë në mëngjes, por më ndjeshme gjatë orëve të mesditës, duke u luhatur nga 13 vlera minimale gjatë mëngjesit në zonat verilindore, deri në 36 apo 37 gradë Celsius maksimumi në ulëtërsinë perëndimore gjatë orëve të mesditës së nesërme. Çfarë do ndodh në kontinent? Europa mbetet me kthjellime në zonat jugore dhe qendrore, si edhe në pjesën më të madhe të perëndimit të kontinentit. Ndërkohë vranësira të shpeshta dhe rrebeshje të her pas hershme shiu priten nesër në zonat verilindore të Europës.
Përsa i përket vlerave termike, ato do të rriten akoma më tej në të gjithë kontinentin, duke shënuar mbi 40 gradë Celsius në zonat franceze dhe spanjolle, ndërkohë ka një rënje të lehtë të temperaturave kjo në Europën qendrore, duke bërë që maksimumet të zbresin në 36 deri në 38 gradë Celsius. 38 gradë Celsius pritet maksimumi edhe në Europën juglindore dhe konkretisht në Ballkan duke përfshirë dhe territorin shqiptar. Ky është informacioni i modit për ditën e njëjtë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Me parashikimin e modit kemi ardhur këtu në fund. Ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet e ditës dhe për lajmet e fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse edhe përmes rrjeteve tona sociale. Është gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Do të jenim pas pak me kolegen Aurora Sulçe dhe emisionin e mbrëmjes me të ftuarit e saj. Bashkë takojmë sërish në orën 21 me A2 Sot, hapësira informative e radhës.